Apo kur ka thonë pejgamberi alayhis salam në atë hadithin e madhështor ku është ngrit në Miraxh dhe e ka taku Ibrahimin alayhis salam te Bejtul Ma'mur e ka pyet Xhibrilin men hadha alladhi yushbihuni kush është ky që po më ngjasojka mua Xhibril thotë ky është Baba jot Ibrahimi alejhi selam. Pastaj jep selam thot ehlen bi ibni kerim wa nebijin kerim, mirë se vjen o djali jem i ndershëm e pejgamber i ndershëm dhe pastaj bisedojnë transmetimet. Prej bisedave që i bojnë, pa dyshim se na intereson shumë. Pasi janë taku dy, dy njerëz më të mirë që kanë ecë në sipërfaqen e tokës. Nuk është quajt kërkush Halilu përveç Muhammedit a.s. dhe Ibrahimit a.s. Asnjë njeri, asnjë pejgamber. Dhe ku janë taku, janë taku tek Bejtul Ma'mur në xhenet. Te Qabja e melekëve, në qiellin e shtatë. E çka kanë bisedu, thotë i ka thonë Ibrahimi a.s. Pejgamberit a.s. Selam bëni umetit tënd, edhe thuju se xheneti është një tokë e rrafsht e pambjellne, nuk ka pemë në të. Ndërsa çdo subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, çdo lloj dhikri prej këtyre dhikreve, është shkak për mbjelljen e një peme në xhenet. Tash e kuptojna se sa e kanë dashtë selefi xhenetin. Tash e kupton saktë se pse kanë bërë 200.000 herë, 20.000 herë, 50.000 herë dhikr këta njerëz. Se përveç që kanë dashtë me qenë zemra lidhne, kanë dashtë edhe shpërblim në xhenet.